Libraria Nobel Tetovë ju sjell serinë e librave që të japin guximin të veprosh. Mjetet që do t'i shndërrojnë problemet tuaja në krijueshmëri, vetëbesim dhe kurajë. Një libër praktik që të jep mjetet e duhura për të kapërcyer bllokimet mendore dhe për të kthyer frikën në forcë veprimi. Nise nga gjërat e lehta e vështira, të mëson si të përballosh sfidat më të mëdha me guxim, duke i ndarë në hapa të vegjël që të bëhen më të lehtë për t'u përballuar çdo ditë. Më lehtë nga se mendoni, një kujtesë e butë për të mos e bërë jetën më të ndërlikuar nga ç'është, të mëson si ta marrësh më lehtë, të gjesh qetësinë dhe lumturinë në gjërat e vogla. Si të flasim me këdo, një libër i domosdoshëm për të ndërtuar vetëbesim në komunikim, të mëson si të lidhesh me të tjerët lehtësisht në çdo situatë pa ndjerë pasiguri. Unfuck Yourself. Një thirrje për t'u zgjuar dhe për të marrë kontrollin e jetës tënde. Të sfidon të ndalosh justifikimet dhe të veprosh për të ndërtuar versionin më të mirë të vetes. Lexojini njerëzit si një libër, një udhëzues për të kuptuar më mirë njerëzit përreth teje, si mendojnë, ndihen dhe veprojnë, në mënyrë që të ndërtosh marrëdhënie më të mençura dhe më të sinqerta. Për të porositur këto libra, mjafton të kontaktoni në 070 304 894 ose në rrjetet sociale të Librarisë Nobel në Instagram dhe Facebook. Libraria Nobel ju sjell librat drejt në adresën tuaj kudo që keni shtëpinë.